Dikush thot që kjo është inisëm e projektuar në bodrumet e ish Jugoslavis për të rikompozuar Jugoslavin dhe për t'i dhënë hegemonin Serbis, se Serbia është më e madhe, do vi do na marri gjithë që a kemi. E para jeton në një botë paralele. E dyta jeton për politikë në lëkurën e njerëzve dhe jo për rritjen e mirëqenies dhe forcimin e urave mes njerëzve. Dhe e treta harron se po të nisemi kështu, atëherë duhet të themi që Bashkimi Evropian është një Jugosllavi e madhe. Nëse Bashkimi Evropian është një Jugosllavi e madhe, po, kjo është Jugosllavia e vogël. Po në fakt, jo. Kjo është as më shumë, as më pak, po krijimi i një hapësire që jeton me parimet, me vlerat dhe me mekanizmat e Bashkimit Evropian, në ndërkohë që secili nga vendet bën përpjekjen e tij për t'u integruar Bashkimin Evropian. Ky rajon nuk mund të vazhdojë të mbetet peng i të shkuarës në asnjë aspekt. Dhe kush nuk e kupton akoma se sa të vegjël jemi të ndarë për të rritur ekonomitë tona, për të krijuar më shumë punë, për të hapur më shumë perspektivë me vende pune të mirë paguara, sidomos për të rinjtë, është i dënuar të jetojë në të shkuara. Ne nuk duam të jetojmë në të shkuara. Ne duam të projektohemi në të ardhmen përmes një nisme e cila nuk shpik asgjë të re në fakt, po thjesht sjell në këtë rajon një shembull kuptimplot që është shembulli i Bashkimit Evropian. Duke synuar jetësimin e katër lirive themelore të Bashkimit Evropian. Lirinë e lëvizjes njerëzve, lëvizjes mallrave, të lëvizjes kapitaleve, të lëvizjes shërbimeve. Kemi rënë dakord që do të fusim edhe sistemin e integruar të informacionit mbi pagesat e TVSH-s midis vendeve, gjithmonë duke ju thënë të tjerëve, hajdeni, unë nuk e kuptoj, malizi, për çfarë mendohet, nuk e kuptoj. Çfarë mendon, për çfarë mendon malizi? Për çfarë mendohet se si të zgjidhi problemin e kraut punës duke qëndruar i mbyllur ndaj kësaj nisme, që është një problem serioz për të gjitha vendet, po që Malezi është bërë problem shumë i madh. Mendohet se si çfarë? Po Bosnia për çfarë mendohet? Për çfarë mendohet? Sepse e di për çfarë mendohet Kosova dhe në këtë pikë jam absolutisht me një qëndrim të kundërt. Sepse për mua të gjitha këto vende duhet jenë pjesë e këtij procesi dhe duhet bëjnë maksimumin në këtë proces për veten e tyre, për njerëzit e tyre, për shoqëritë e tyre dhe për të gjithë bashku.